flasim sot për një raport të publikuar vetëm pak ditë më parë, raporti për financat për pushtetin vendor, bëhet fjalë për vitin 2022, nuk e kemi për vitin 2023. Ende dhe ne do të mundohemi të bëjmë një lexim këtij raporti në detaj, ndoshta duke bërë një krahasim edhe nga 2015 kur në vendin ton u adaptua edhe reforma e re territoriale administrative kur hyri në fuqi me iden në ato kohë që bashkitë të kishin më shumë pushtet, pra të ishin më të ndara nga pushteti qendror dhe të kishin më shumë financa për vete. Megjithatë, si ka rezultuar në këto 8 vite, flasim me Merita Toskën, eksperte për financat e pushtetit vendor. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Mirë se u gjeta, faleminderit. Së pari, si paraqiten bashkitë nga pikpamja financiare, duke patur parasysh që këtë vit kishim edhe zgjedhjet vendore nga ku dolën edhe kryetaret e rinj, por që nuk përfshihet në raport. Ja. Atëherë, nëse ne marrim në një këndvështrim historik veçanërisht bazë vitit 2010, ku ne disponojmë edhe një seri kohore përgjikuar mbi financat e pushtetit vendor, mund të themi që në tërsi ka një rritje, le të themi, të asaj tortës madhe të burimeve vendore në dispozicion të bashkive. Dhe nga vitit 2015, mund të themi që të ardhurat apo burimet financiare në dispozicion të bashkive janë thuajse dyfishuar. Pra, është një rritje e mirë e stokut parave që bashkitë kanë dispozicion për të mbyllur ato nevojat për shpenzime, për ofrimin e shërbimeve publike pra, vendore. Pra, ato që kishte si qëllim parësor, le themi që të kishte më shumë të ardhura për vetë bashkitë pas ndarjes së re territoriale administrative, ja ka arritur, kanë më shumë para. E parë në këtë këndvështrim dhe në terma nominal, po, bashkitë kanë më shumë para në dispozicion nga çfarë kishin në vitin 2015 dhe është një prirje, le të themi, mëse natyrshme në momentin që taksat e tarifat vendore janë rritur, shërbimet janë shtuar, si të thuash, është projektuar në rritje ecuria e të ardhurave të qeverisjes vendore. Dhe nëse shohim edhe grafikën, ne shoqërojmë bisedën edhe grafikisht nga 2015-a që kemi patur 51 miliard lek të ardhura për bashkit, ato janë rritur në 2022 në 103, duke vendosur edhe një rekord të ri, apo jo? Po, praktikisht ne këtu përfshim të gjitha ato burimet financiare të bashkive. Vërtet, kemi një stok shumë të madh parashë alokohet në nivel vendor nga bashkit, me gjitha të ka rëndësi të veçantë që ne të shikojmë se nga vjen apo nga burojnë të ardhurat për bashkit, pasi kjo përcakton edhe në një farë mënyrë atë nivelin autonomisë apo të pavarësisë që kanë bashkit për të marrë vendime mbi shpenzimet në mënyrë të pavarur. Dakor, pra ka patur edhe më shumë fonde në dispozicion për bashkit. Jo, ky është një stok total, le të themi, kjo 100 diçka është një stoku total nga gjitha burimet të cilat aksesojnë bashkit. Nëse bëjmë një ndarje, pra rritja e financave për bashkit, ka ardhur sipas tuaj mbledhjes më shumë të ardhurave, apo qeveria ka dhënë më shumë para për pushtetin vendor? Flasim gjithnjë 2015, nëse i bëjmë një dhe këtu i themi pikës dobët të bashkive ku nëse ne shikojmë blokun e madh apo tortën e madhe, ne the wow, të ardhurat e bashkive apo burimet në dispozicion janë dyfishuar, por nëse ne shikojmë brenda këtij stoku se çfarë ndodh, aty pastaj kuptojmë që realisht në ato që janë burimet e veta vendore ne kemi shumë pak ndryshim krahasuar me vitin 2015, apo është një ndryshim i cili mund thuhet që teknikisht është i papërfillshëm, ndërkohë që ne kemi një rritje shumë të madhe të stokut të atyre që quhen transferta ndërqeveritare apo para që qeveria qendrore i transferon nivelit vendor për të mbyllur nevojën për shpenzime. Dhe nëse do të shohim edhe grafikën numër 2, nëse flasim dhe për të ardhurat sipas zërave, gjithnjë nëse flasim për fondet e bashkive, janë fondet nga burimet e veta dhe fond nga fondet e qeverisë. Dhe ka një ndryshim në fakt të theksuar, 24.8 për shkakun nëse marrim nga 2018 apo i qëndrojmë 2022-shit, 31.5 miliard lek, 71.5 miliard lek nga fondet e qeverisë. Po, dhe kjo është pikërisht ajo pika e dobët, ku ne bëm një ndërhyrje shumë të madhe dhe kishim për objektiv që të rrisnim pikërisht të 30 miliard lekshin këtë pjesën e burimeve të veta vendore, ne faktikisht të gjë nuk e kemi arritur, sepse bashkit vazhdojnë, pavarësisht se taksat e tarifat vendore janë rritur, kanë më shumë mundësi, le të themi, apo territori më të ndaj dhe popullsi më të madhe në territorin e tyre për të administruar, prap nuk arrin ta mbledhin atë të ardhurën që e kanë detyrim ligjor që ta bëjnë. Duke patur më shumë fonde në dispozicion, qoftë nga burimet e veta apo edhe nga qeveria qendrore, kanë shpenzuar më shumë bashkit? Patjetër që një ardhur më e lartë reflektohet në një shpenzim më të lartë. Dhe shpenzimet
njëkohësisht kanë ndjekur prirje rritëse nga viti 2010 apo të vitit 2015. Sa më shumë burimet kanë dispozicion, aq më shumë bashkitë shpenzojnë. Është natyral. Do të bëjmë edhe një ndarje me bashkinë se ju e keni për lehtësi edhe duke qenë se keni dhe raportin përpara. Kush ka fituar më shumë, kush ka përfituar më shumë, le themi, dhe kush ka shpenzuar më pas, rrjedhimisht më shumë? Atëherë, është matematikë shumë e thjeshtë. Bashkia e Tiranës ajo që kryeson si në nivel të tardhurave, gjenerimit të tardhurave, ashtu edhe në nivelin e alokimit të shpenzimeve. Bashkia e Tiranës ka popullsinë dhe numrin e bizneseve më të madh në territor, kështu që automatikisht është ajo që ka kapacitetin fiskal, pavarësisht se ky kapacitet fiskal apo potencial i kapacitetit fiskal nuk është një e dhënë e njohur. Kështu që në të gjithë stokun, si të tardhurave, ashtu edhe të shpenzimeve, ashtu edhe detyrimeve të përfunduara, ne kemi Bashkinë Tiranë që është ajo që është kryesorja. Më tej vijojnë bashkitë që janë relativisht të mëdha dhe janë ato që janë qendërqarku kryesisht, janë Elbasan, Durrës, Vlora, Shkodra etj, që dhe këto janë një grup tjetër bashkisë që qëndron shumë larg Bashkisë Tiranë, të kuptohemi, por krahasi me pjesën tjetër të bashkive ka një performancë edhe një peshë shumë më të lartë. Dhe më tej ne kemi këto bashkitë të tjera, të cilat mund t'i klasifikojmë në bashkitë të mesme dhe bashki shumë të vogla me kapacitete shumë të kufizuara. Dakord. Mund të pyes Merita se ku i kanë përdorur paratë, pra janë para që fonde që kanë shkuar më shumë për paga apo për investime? Atëherë pjesa më e madhe e fondeve mbi 70% shkon për shpenzime korrente dhe ky është një trend historik në shpenzimet e kryera nga pushteti vendor. Ndërkohë që kemi pjesën tjetër që është më e vogël që shkon për investime. Dakord, nëse flasim për investime, paga 43%, shpenzime operative 37% dhe vetëm 20% investime. Pa, dhe ky është niveli më i ulët historik nga viti 2010 i investimeve të kryera nga bashkitë me fondet e veta. Ne në vitin 2015 kur u ndërmor reforma administrative dhe territoriale, një nga synimet ishte pikërisht që ky komponent i investimeve të ishte më i lartë dhe më i fortë në mënyrë që bashkitë të mund të adresonin ato nevojat zhvillimore në territoret e tyre. Ndërkohë ajo që po ndodh nga viti në vit është që ky shpenzim apo niveli i investimeve të kryera me fondet e veta të bashkive ka ardhur në tkurrje. Pavarësisht se mund të ketë luhatje rritje të vogla nga viti në vit, ne aktualisht jemi në minimumin historik, pra jemi diku edhe më ulët se sa viti 2015 kur u bë reforma administrative dhe territoriale. Dakor, pra këtu nuk ja kemi dalë. Jo, nuk ja kemi dalë dhe ne që nuk ja kemi dalë është si thua faktorizuar dhe risjell edhe një herë në strategjinë e re për decentralizim dhe qeverisje vendore për vitin 2023-2030, ku pothuajse pjesa më e madhe e objektivave që ne kishim në strategjinë e vjetër është rimarë sërish, kështu që është e kohë që ne të themi që objektivat u arritën etj. Megjithatë, pavarësisht problematikave, hapësira për përmirësim është aty dhe duhet gjetur mënyra dhe rrugët se si ne të shkojmë dhe të arrim këto objektiva. Ju keni bërë propozime tuaja edhe në komisionin e posaçëm të reformës administrative territoriale që u mbledh në parlament, vendosi po, faktikisht ne kemi vendosur në dispozicion eksperiencën tonë, gjithë analizat që ne kemi kryer gjatë këtyre viteve në lidhje me qeverisjen vendore dhe pjesën veçanërisht pjesën e menaxhimit financiar dhe kemi qenë pjesë edhe e tryezu, kemi qëftuar realisht për të bërë një paraqitje pikërisht të autonomisë financiare të bashkive. Ka të ardhura, ka shpenzime, ka investime, ka paga, ka akuza më pas me spalve edhe për fryrja apo jo të administratës, por ka patur problematika që janë përmendur vazhdimisht ndër vite. Borxhet e bashkive, sa problem janë për pushtetin vendor, realisht, nëse flasim në termat e financave? Janë shumë problem. Është një stok shumë i madh i cili është disa herë më i lartë se sa borxha faqgjatë që vetë bashkitë kanë. Ne kemi 4-5 bashki të cilat kanë marrë kredi në vitin 2014 për kryerjen e investimeve, por kjo kredi është 20 herë më ulët se sa niveli i kredisë që këto bashki kanë, se sa detyrimet e prapambetura që bashkitë kanë. Peshon në buxhetet vendore, patjetër që kushtozon mënyrën se si bëhen shpenzimet, sepse edhe në kryerjen e pagesave duhet të ketë një lloj rendi. Dhe shpeshherë, si të thuash, i vendosë edhe bashkitë në një pozicion të tipit që pse duhet paguaj unë detyrimet që ka krijuar dikush tjetër. Kështu që nuk është një gjë e thjeshtë. E kuptoj. Për ato bashkitë që kanë një stok deri diku të menaxhueshëm, ndërkohë që ne kemi edhe bashki ku stoku i detyrimeve të prapambetura është i lartë dhe kemi edhe bashki ku ky është shumë problematik. Ka bashki që rrezikojnë falimentin? Ne kemi patur që në vlerësimet e vitit të shkuar, ne kemi pasur bashkinë Vorë dhe bashkinë Kavaj, të cilat ishin në situata të vështirësive serioze financiare. Nuk kanë rikuperuar në një vit? Këto dy bashki kanë rikuperuar diçka, po janë prapë në ato limitet e sipërme. Po thuajse nëse do të ketë një
humbjet vëmendjes, le të themi, apo nuk do ndiqen ato planet për shlyerjen dhe daljen nga situata e vështirësive financiare mund të bien sërish. Nëse nuk mjaftojnë burimet e veta apo edhe fondet e qeverisë për ofrimin e të gjitha shërbimeve të nevojshme, për të gjitha shpenzimet, edhe për investime ato që ne përmendëm, rrezikojnë realisht falimentin dhe çfarë do thotë faliment i një bashkie. Në fakt, termi faliment nuk përdoret në rastin e bashkive, por ka një klasifikim mbi gradën e vështirësisë financiare, e cila shkon nga vështirësitë financiare, vështirësitë serioze financiare dhe pafësia paguese. Dhe çfarë ndodh? Në momentin që ndodhemi në gjendjen e pafësive paguese, atëherë ka një VKM e cila rregullon mënyrën se si ndërhyet dhe bashkia kalon administrim të një administratori, i cili zgjidhet nga Ministri i Financave në bashkëpunim me zyrën e kryeministrit. Domethënë është një procedurë në cilën kalohet në mënyrë që kjo situatë e vështirësive financiare të rregullohet dhe të zgjidhet. Pra, normalisht nuk duhet përdorur si tem faliment, sepse deri diku përhap edhe një lloj paniku të panevojshëm për sa i përket pjesës së bashkive. Megjithatë, Ministria e Financave dhe kuadri rregullator në fuqi ka gjithë instrumentat për t'i futur bashkitë, si thuash, në këtë rrugën e reformatimit financiar. Ka bashki pa borxhe? Janë bashki të mëdha kryesisht, ato që arrin të gjenerojnë. Nga të mëdhaja është Shkodra, e cila është Shkodra Koça, janë bashki që asnjëherë nuk kanë pasur problematika me bashkitë. Ka dhe bashki tjera më të vogla që nuk kanë detyrimet prapambetare. Mund të kenë gjëra shumë të vogla, po që, janë të përkohshme dhe shuhen shumë shpejt. Nuk krijon probleme. E kuptoj. Merita, faleminderit shumë për kohën. Ishte shumë interesant leximi i këtij raporti, Majsa. Ne mundëm të veçojmë në shifra diçka tjetër për të veçuar, do kishe? Apo mendoj se i prekëm të gjitha ato që duhet i dim. Dakor. Ka ndryshim nga raporti në raport nga viti në vit që edhe ju gjendeni pa surprizave? Por ato gjërat e mëdha, linjat kryesore mbeten ato që janë. Dakor. Edhe një herë faleminderit shumë për kohën. Faleminderit.